këtë Drift Paradise. Këtu jena në episodin e dytë kësaj loje. Atëherë jena kon me atë llambën e qartë në kuqezi. Besoj p'ju kujtohet. Tashti këtë video, këtë lojë nuk e kam lujt që sa. Pe atëherë që të kur e kam bo videon, mo nuk e kam lu, se kam dash me ru dhe sene për juve, veç pak. A më besoni që unë pasha zotin as një pik nuk e kam lu këtë lojë një milion pare, kam kanë ardhë këtë. Qyre more. A pa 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 pa. Pra, po shkojna me BMW M3 E30. Numër një. Ky kerr, ky kerr të koll krejt. E bleta. Tashti mirë. Tjerat ta shoh kerrin e funit. Nëse kanë... U, kerri i funit i mirë, veç a ka bre këtë Bugattin a i ka? A mos gabofsha Bugattin e kanë bo veç me Game Pass. Vëllu, nal. Po dojka me jop edhe Robuxa. Do me thonë, pe anulojna këtë plan, pe blejna Audin R8. Mirë, ta blejna Audin R8. Një milion pare unë as që e kam prek këtë lojë, a m'besoni. Oh, që këtë shkon pa Game Pass. E kisha ble, bre në ven. What? 69.000 shopping cart. Pse? Ta blejna një kerr për hajgare që aty. A ku me ditë bash që ta të knaqen. Yes! Uh, Edhe tjetrin. Ble more. Një kerr që atje e po shumë të mirë. Edhe pse e posh edhe më herët, po që ta është mund tek me ble. Qëta edhe të funit. Hini edhe ju në qët lojë nashta edhe ju i keni Që ka që pare, një milion, se unë këtë lojë një pikë s'e kam prek. As me hi s'kam hi, as dy sekonda. Edhe qëto që mo s'po blej. Por qatë Koenigseggen, mos të shkon me Game Pass. E shkon me fort e kisha blej Koenigseggen bre. Tash të hina këto të kerrët që kena. Ku, ku? Ta zgjedhi qëto. Kerrin me tri rrota. Ka peshë Po më kujton sikur aj Sikur te mm, filmi që i bajke Mr. Bean Ata që video që i bajke Mr. Bean Gjithë i dilke pun me atë kerrin e kaltër që u kon me, të, me tri rrota More, more. Hin drift, hin drift. Oh. Ja të pre pak. Veç pak se që ky kerr s'po më pëlqej ka fort për drifta. A që? Që ky besoj që ka më pëlqy kështu maksimum. Se ky kerr është king për drifta. Ngjyra nuk p'i ndroj hiç. Se veç deshta me ju kallzu që ka dalë qështu një update i ri. A në në pranverë këtë kanë qitë borë. Wow! Shumë... E logjikshme që kjo. Qëtu përvyn me thonë edhe aja që është atë teknologjia. Veç pak, veç pak, edhe pse nuk ka lidhje me këto, po apet sa apet Ka marak një fut që shtone. Uuu, drift i mirë ka që ka. Nisan, Nisan, s'po moj pa e ndryshu. Veç pak uh, smoke. Një bot zez. Edhe backfire zez. Edhe sanin. Kryesor. Body. Kuq. Me bo pak metalik. Nalo. Tash në diell që të qysh doket metalik. Yes, po shkoj ka. Nashta që kjo shkën, taman besoj është. Që kjo, nënt, edhe femnat. Femnat zeza. U, qa pi shkoj ka zeza, bro. Hajde tash te. Ue. Qes pak që të të nalë se e di unë një stil. Rosna që të me kryn pem. Po, harrova keqe. E kalën kë pemën. What? Se s'po ban më re? Jepi gaz që Sa fort S'di a i punon që t'i kere ai glitche Njerë m'ja këthy rrotat Tani me hec Ja, s'pe funksionaj ka Ta provoj edhe njëherë Nalë T'ja kthej rrotat ma fort Ja, s'pe funksionaj ka Vish ta provoj driftin kështu rreth A pe ban Për këtë loj S'kam qa me thonë veç kja loj Definitivisht shumë loj Fantastik Perfekt është që kja loja U të hot nal? Qa u bo kë glitch? Ue, që e ktheva kerrin Qa u bo kë glitch më kështu? Ktheva, vup, dolën këto shejat e rrotave n'ajër S'ka ma logjik se që kja Para më në mu pas konë që shtë në real life I shumë knosh të e këshyrë ajrin që ashtë. Edhe pse ajri nuk shihet po n'ajër mi po shejat e rrotave. Uuu, pret, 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 pret. Që kë kerri është shumë i fort. Emrin ja kom harru edhe pse gjithë e kom përmend qëto. Mos gabofsha që kjo është një farë Chevrolete, që se diçka është. O, veç pak se shtypa diçka gabim. Njëherë ja nisëm këtë e bojna jo se jo peng se s'deshta me bo, po deshta me bo kuq. Nashta ketë kerret kam i bo kuq e zi, kuq e zi, kuq e zi. Fellnat zeza. A edhe te... Qëto? U, e kishin qitë edhe qështu me qëto. Dhuratat nalt. Nalë të hi të kë. Për funit du m'ja bo zë. Ma fort për dokën. S'du m'ja bo të një ndru ngjyrat tanë kohën Se tani pa lidhje Dhe din dhe se din pse pa lidhje S'di pse gotë shumë mirë jam të i lonë Qështu black Nal, uff, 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 uff. Po kerri qartën. Qpak. Shumë kerri qartën që kjo, a. Nalju se që të s'deshta me i po s'pota qore. Ju, s'du me lu hiq. S'du me lu. S'du me bo garë. Nal veç pak ta baj qëto një drift për fun. Një drift mirë, jo bërllëg. Veç pak të hypi për mi në mujsha. Të marrën e njëherë pak shpejtësi. Nalo, tash e japëm gaz. A ki startin e mirë nëse po kaloj e qashtë. Ja që kërë. Super, super. Mu nal, po nal ke perfekt. Ta këshqyri a i punon edhe kë, edhe kja metoda kështu. Ja, s'pi punoj ka kja metoda. Se ma keni pas po në ato videon e funit. Jo videon e funit, po kështu. Në atë videon e kalume që e kam bo me qitë loj. E dini me një farë kamionete që e kam pas bo një farë glitche. Ja kthesha qështu rrotat edhe i jepsha gaz. Tani hecke veçanash, sikur mos me kthy rrotat hiq. Ta baj qëto një drift. Ta gjoj një herë një kthesë të mirë. A, që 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 që. Qëto të koka kthesë e mirë. Ta baj gati. 3, 2, 1. Nisëm. Kthej, ktheu, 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 ktheu. Bërllëg, apet, shkojna e provojna. Sa fort e kam përshtat që të shkojna e provojna. Nal, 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 nal. O, kthesa më pengoj pak se që të keni kthese e modhe e tani më pengoj pak. Që tash të shpresoj që ka me bo mirë. E bona pak pak ma mirë se herët tjera. Ta provoj tash të ka ona tjetër, ta provoj, ta provoj, ta provoj. Që kë ke pak ma mirë. Kështu që këtë video mos harroni me myt, me like edhe me subscribe edhe bye bye, shihemi në videon e radhës.